Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin ton për ditëshëm mesazhin e Ungjillit të ditës. Jemi në datën 17 shtator dhe kisha në ortodokse në afron lexojmë nga Ungjilli sipas Jona kapitulli 8 vargu 21 deri vargu 30. Përqendrohemi vetëm në vargu 21 të kësaj pjese ungjillore ku na thuhet Jesu i prapë përsëri u tha atyre, unë po shkoj dhe do të më kërkoni dhe do të vdisni në mëkatin tuaj. Ku shkoj unë, ju nuk mund të vini. Zoti Krisht tregoi në këtë fjalë dijen e tij të porsosur, ai e dinte se do të shkonte, pra izraelitët dhe ata që bënë në Jeruzalem do ta kryqëzonin, por ai do të vdiste si njëri vullnetarisht dhe do ngjallet si perëndi i njëri dhe pasaj do ngjitej në qiell nga ku kishte edhe ardhë. Çështja është se refuzimi dhe kryqëzimi që do bënin judenë me anë të autoritetet romake nuk ishte në dëm të Krishtit, sa ishte në dëm të Izraelit, të popull Izraelit, i cili duke refuzuar shpëtimtarën e tyre, Krishtin, ata do mbeteshin në mëkatet e tyre, pra do mbeteshin në mallkim. Dhe ata do ta kërkonin Krishtin, por nuk do ta gjenin, dhe aq më tepër nuk mund të shkonin në vendin e Krishtit, dhe këtu bëhet fjalë për mbretërinë e Perëndisë. Dhe vërtet, izraelitët duke refuzuar Krishtin, ata refuzuan shpëtimi që u dha Perëndia ati man të birit të ti, në përmjet shpirtit të shenjë, dhe mbeten në mëkat, dhe u ndëshkuan me një ndëshkim shëmbullor, ne dim që ata pushtuan nga Roma, izraelitët u persekutuan, u shpërndan në gjithë botën, tempulli i Solomon në Jeruzalem u shkatrua, dhe Izraelin e shkelën kombet si një shenjë ndëshkimi. Por, pavarësi se izraelitët në kohën e pushtimit romak dhe persekutimit e kërkuan shpëtimtarin, ata nuk mund t'a gjenin, sepse koha e mëshirës për tyre kishte mbaruar. Të dashur më Krishtin, këto fjalë janë aktuale dhe për neve sot. Pra, çdo njeri që vjen në këtë botë, jepet mundësia ta njohë Isu Krishtin. Ai e tha vetë, unë jam drita e botës që ndriçoj çdo njeri që vjen në këtë jetë. Zoti Krisht shfaqet në forma nga më të ndryshme tek njerëzit brenda jetës tyre, duke e ftuar çdo person në mënyrë personale që ai ta pranonte si Zotin dhe shpëtimtarin e tij. Patjetër që Perëndia nuk e detyron njeriu të pranojë Krishtin si shpëtimtar, ashtu siç thuhet edhe tek libri i Zanafilës, fryma ime nuk do merret gjithmonë me njeriu, sepse njeriu në natyrën e tij është vetëm mish. Pra, fryma e shenjtë nuk rreket me ne duke na imponuar të besojmë në Krishtin, por na fton. Çështja është që Perëndia të fton një herë, maksimumi dy herë, dhe në qoftë se ti e refuzon këtë ftesë, atëherë ti do mbetesh në mëkatet e tua. Tu flasim edhe për mëkatin stëgjëshor, të Adamit dhe Evës që trashëgojmë nëpërmjet prindërve, flasim edhe për mëkatet personale. Dhe në qoftë se ne mbetemi në mëkat, mbetemi në mallkim, mbetemi në vdekjen shpirtërore, që sjell vdekjen trupore, por edhe vdekjen e përjetshme ose mundimet e ferrit. Prandaj të dashur më Krishtin, merri seriozisht ftesën që ju e Perëndia për t'ju dhënë shpëtimin në Krishtin dhe mos e refuzoni atë sepse do vdisni në mëkatet tuaja dhe nuk do t'arrini do të shkoni në vendin ku është Krishti, në mbretërinë e Perëndisë. Shikoni çfarë thot apostull Pavli në lidhje me këtë temë tek libri ose tek letrat e dytë e Korintasve ne lexojmë. Prandaj, nëse dikush është në Krishtin, është një krijesë e re, të vjetra shkuan, ja të gjitha u bën të reja. Por të gjitha janë nga Perëndia që na pajtoi me veten e tij përmes Isu Krishtit dhe na dha shërbimin e pajtimit. Sepse Perëndia ishte në Krishtin duke pajtuar botën me veten e tij. Paul dogaritur atyre fajt e tyre dhe vuri ndërnes si shërbes fjalën e pajtimit. Jemi pra ambasador të Krishtit, sikurse Perëndia do t'i lutet nëpërmjet nesh. Ju lutem në vend të Krishtit pajtoni me Perëndin, sepse atë që nuk njihte mëkat, e bëri mëkat për ne që ne të bëhemi drejtësia e Perëndisë në të. Prandaj të dashur më Krisht. Tani është koha e mëshirës, ku Perëndia na pranon çfarë do gjendje që të jemi. Dhe pranimin dhe pajtimin e bën me anë të Isu Krishtit, me anë të qingjit të Perëndisë që shpyr mëkatet e botës. Por në qoftë se ne do ta refuzojmë këtë ftesë, atëherë siç tham, dhe thot vetë Zoti, do të vdisni në mëkatet tuaja. Mendoj që këtu pra ta mbyllim edhe takimin për sot, por të takimin e ashpër. Deri atëherë, miropafshim.